Vrasja e të moshuarve në Dropull. I dyshuari mohon akuzën. E shoqja shpërthen në lot. U çmenda, më mbaroi jeta. Thoma Mastora, 69 vjeçari, dyshuar si autori që i mori jetën dy të moshuarve, Kosta e Kleoniqi Ilia, në fshatin Bodrisht të Dropullit, mohon akuzën se është ai vrasësi i 80 vjeçarve. Nuk jam unë personi që kam kryer krimin, kërkojeni diku gjetk, ka thënë 69 vjeçari para hetuesve, dhe më pas ka kyçur gojën. Nga hetimet e kryera, rezulton se 69 vjeçari ka pasur një konflikt të momentit me Kosta Iliasin. Dy burrat janë përleshur me njëri tjetrin dhe fillimisht besohet se ka qenë 84 vjeçari që ka goditur me shkop 69 vjeçarin, pasi ka pirë kafe në banesën e viktimës. Ky i fundit është kundërpërgjigjur duke e goditur për vdekje të moshuarin me sëpat, ndërsa më tutje edhe të shoqen e tij, Kleoniqi Ilian. Gjatë kontrollit të banesës së 69 vjeçarit u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale sendi i dyshuar i krimit, një sasi municioni luftarak, një mjet prerës si dhe provat tjera që janë dërguar për ekzaminim në Institutin e Policisë Shkencore. Hetuesit besojnë se ngjarja ka ndodhur afro 36 orë para se çifti të moshuarve të gjendeshin të pajet nga një fqinje tyre, e cila u njoftua nga motra e viktimës, pasi ajo, Kleoniqi Ilia, me të shoqin, nuk po u përgjigjeshin telefonatave. E shoqja e autorit të dyshuar ka rrëfyer në një intervist, e tronditur kur mësoj se i shoqja është i dyshuari kryesori krimit. Duke vënë duart në kokë dhe duke ulur në hyrje të banesës së saj, e moshuara thot se edhe jeta e saj tani më mori fund. Ajo tregon më tutje se prej policisë ka mësuar se i shoqi kishte marrë edhe një kredi, gjë të cilën ajo nuk e dinte. E mbytur nga lotët, e moshuara kërkon ndihmë pasi ka frikë se pas kësaj ngjarje të rëndë do të humbas edhe shtëpinë. Së fundmi e moshuara tregoi se ajo kishte marrë para borxh edhe tek familjarët e saj, pasi i shoqi kishte kërkuar të blinte një makinë. 1.500.000 kam dhënë unë për një makinë, se u çmend, donte makinë. I kam marrë te motra ime dhe ja kam dhënë. Tha e moshuara mes dëshpërimit dhe lotëve.